Sot, në kuadër të Fakultetit të Arteve, gjithësisht të programit studimor art muzikor, me iniciativë të shefit të programit, profesor Bajram Ali Idrizi, dhe dekanit të Fakultetit të Arteve, profesor Senat Abduli, u mbajt një takim përkujtimor për nder të jetës dhe veprimtarisë së këngëtarit të Tovash Shpat Kasapi. Shpat Kasapi gjithmonë do të mbetet në zemrat dhe në kujtimet tona, nëpërmjet këngës së tij dhe nëpërmjet artit të tij, nëpërmjet shpirtit të tij. Muzika e Shpatit la gjurmë të thella në muzikën e popularizuar dhe në këngën shqipe, jo vetëm të shqiptarëve të Maqedonisë, por edhe të Kosovës dhe të Shqipërisë. Njëherët shfrytëzoj rastin që të shpreh edhe ngushëllime të sinqerta familjes së tij, nënës së Shpatit, motrës, vllaut dhe të gjithë atyre të cilët e deshën Shpatin.